That bar njëherë duhet i bëjmë qartë atyre këshillit, si quaj këshilli i Mujahedinëve në Paris, që nuk ka patur dhunë në asnjë moment. Në asnjë moment. Kështu që unë nuk e di nga kanë dalë ata në konkluzionin që ka patur dhunë, e kundërta ka ndodhur. Ata kanë rezistuar veprimet policisë dhe duhet ta kenë qartë ata dhe çdo njeri në Republikën e Shqipërisë që vendimet e gjykatës nuk diskutohen, por zbatohen dhe nuk kundërshtohen aq më pak. Dhe ata kanë bërë, e para kanë diskutuar vendimin e gjykatës, se siç tha drejtori, ata nuk pranonin as ta merrnin vendimin e gjykatës, ta lexonin. Pra brenda të gjitha rregullave drejtori thiri i drejtuesit të kampit, i tha ka një vendim gjykate, ne do veprojmë në zbatim të këtij vendimi, ata as kanë pranuar që ta lexojnë e ta pranojnë vendimin e gjykatës, por kanë kaluar dhe më tej duke kryer veprime kundërshtuese të veprimeve të policisë. Kështu që ajo deklarata për dhunë, ajo duhet të tërhequr mbrapsh, sepse nuk ka pasur dhunë. Dhe ata le të marrin edhe pamjet e njerëzve tyre brenda, dhe po gjetën një rast që një punojës policie ka prekur qoftë me dorë një pjestar të fshatit brenda në mans, atëre mund të quajnë edhe dhunë po duon, me gjithë edhe prekja së shdunë. Por nuk ka pasur asë prekje. Kemi qenë shumë kujdesur në këtë. Por ata të jenë të qartë që çdo vendim i gjykatave dhe çdo aspekt i shtetit ligjor do të respektuar dhe do të respektojmë deri në një. Që këtë duhet ta kenë të qartë.